Gjykata kushtetuese nuk ka pranuar që të shqyrtoj me dyert të hapura marveshin Rama Melonin bistrehimin e përkoshëm në lejsh të klandestinëve që do të jenë pritjet e azilit prej qeverisë së Romës. Institucioni më i lartë i drejtësisë ka referuar kërkesën e kryetarit të grupit parlamentar Partisë Demokratike të përfaqësuar nga Gazbend Bardhi, i cili kundërshtoi shqyrtimin e çështjes mbi bazë dokumentash. Shkresa thuhet në vendim të shqyrtuar nga mbledhja e gjyqtarëve duke rrëzuar pretendimet. Në këtë mënyrë, në seancën e datës 18 janar, 9 antarët e gjykatës së kësaj seance do të shqyrtojnë vetëm materialet vendosura në dispozicion nga Këshilli i Ministrave dhe Parlamenti për të vijuar më pas me vendimin përfundimtar, por Gazmend Bardhi ka pretenduar se pakti ka një interes të shtuar të publikut si në Shqipëri ashtu dhe në Itali, duke folur për mungesën e transparencës kryetari i Parlamentit Partisë Demokratike. U shpreh se vetëm përmes diskutimeve të hapura do të bëhet e mundur të mësohet se si janë zhvilluar bisedimet mes dy qeverive. Dy kryeministrat i shqiptar dhe italis në shkrua në nëntor paktin ku 3.000 emigrant do të strehojnë në një kamp që do të ndërtohet në gjadër, shpenzimet për qëndrimin për një muaj dhe sigurin dhe realizimin e objektit do të merren përsipër nga qeveria italiane.